Tan Brahma ka qenë i ftuar në një emision, ku ka hedhur disa deklarata bomb. Ai është përfolur shumë për 4 milion dikse të tij në Instagram që kanë tërhequr vëmendjen e njerëzve duke menduar se nuk janë real. Lidhur me këtë gjë, tani tha se ndjekësit e tij ka si rritje e projekteve të ndryshme. Kur kishte 2 milion ndjekës Enca, thonin të gjithë që janë ndjekës arab. Kujdesen dy shokë për Instagramin tim, ma menaxhojnë mirë. Unë bëj dhe workshope, njoh shumë njerëz, deklaroi ai. Lidhur me debatin e Angel dhe Donaldit, Tan Brahma tregoi se një këngëtare shumë e njohur shqiptare nuk e ka paguar. Kam patur 2-3 raste, rasti më i fundit ishte një qershor me një div që vetë quhet. Kishte edhe një koncert para 2-3 muajsh. As familje nuk e çova në pushime duke u marrë me të. Duhet ta paguash tjetrin, jo ti hedhësh një vlerë që është arake. Kur i kemi kesh ose mik, nuk e diskuton paraprakisht. Pastaj më tha, shiko se nuk ka mundësi, dështova. Më premtoi që do më merrte sërish. Në koncertin tjetër kishte marrë dy të tjerë. Miqtë mi, u shpreh Tan Brahma. Në disa intervista të tjera, ai ka deklaruar se artistja që nuk ka bërë pagesën ka qenë Arilena Ara. Por kjo e fundit nuk ka reaguar në lidhje me këtë. Tani gjithashtu zbuloi se mund të na presin surprizë shumë e bukur lidhur me profesionin e tij.